Nëse ka dikush ndonjë pyetje, le të rëndrej. Është mirë të përsërisim kështu, të dim spaku cëla sure për çka flet. Thamë se sure të Minshikak flet dhe dhëtë për ndodhit që kanë mendojnë në ditën e gjykimit. Mutafifin, thamë, tregon për drejtsin, tregon për pikëshmërin dhe për tregon dhe thëtë për barabarsin që duhet të aketë besimtari dhe tregon dhe thëtë se Allah vazhëgjën në ditën e gjykimit gjithë kujtë kam jakti hakun e vetë. Pastaj, i dhe se ma unë fatarat dhe thëtë tregum se e tregon kur dhe thëtë për shkatrimin e qelit që është shenjë e ditës së gjykimit dhe kryesisht dhe thëtë flet për këto çështje që kanë të bëjnë me ditën e gjykimit. Pastaj vjen në radhë surat Abes. Kush e kujtohet surat el Abes? Shkaku i zbritjes surës, shka kja? Abes e wa të walla anjahu el a'ma. Po. Ati, do me thonë, i pasur edhe kër ju ka afruaj i verber. I verber. Kër për nga me sëmë i ka bo dhe vetë Paris me kase, dhe vjen i verberi për kërku nasjat të për nga me sëmë, dhe për nga me sëmë ja këthen shpinën, dhe Allah o zëgjërë si pasur e kësaj, e zbret dhe thotë këtë ajet kuranor, për me të regu dhe thotë një jetin e mirë të ati personi dhe, këtu pojnë të është se, të Allah o zëgjërë dhe thotë, të gjithë janë të barabartë. Ama parasysh sa është i varfër apo është i pasur. Por se të Allah zë gjera e që e ban të dalum njerëzit është imani dhe besimi dhe punë të mira. Dita e gjikimit do të gjatë 50.000 vite. Dita e gjikimit do të gjatë 50.000 vite. Ditë do më thonë një ditë do tjetë sa 1.000 vite. Që përmeni do më thonë në Kur'an, një ditë do zjatë sa 1.000 vite. Mimma të udun, dhe thotë për atinve që ju i logaritme, thotë Allah Azogjel, 1.000 vite të kësaj dënjoje. Kur të mashtë i kalkuloj, shumë dali. Gjitha këto numra, janë do thotë me urtësi, për me tregu se gjdo kujt do të hipet haku i vetë. Dhe çdo kush do të llogaritet, do thot për atë që e ka bën. Edhe çdo kujt nuk do t'i humb asgjë në atë dynjë. Dhe për këtë shkak, domethënë, llogaria do të jetë xhanegat, ngadale koha është e gjatë. Dhe Allahu Azza wa Jalla do thot e tregon e përmend gjithë këto vite, gjithë këtë numër të madh për me tregu se çdo kënd ngadalë fije për fije dhe të llogarit për veprat e veta. Qështin, dhe të trishtim në zemrën e besimtarit, që të mos i asgjësojmë mëkatët, që të mos i asgjësojmë veprat e tona. Qofshin ato mëkatët të mëdhaja apo të vogla. Qofshin ato gabime dhe të cilët na i zonë sa një fije kimës, ta dim fort mirë se na dënjo kina me dhonë llogari për atë. Kjo është dhe më thonë qëllimi i përmendjes së viteve të gjata dhe të shumta për me tregu se Allahu Azza wa Jalla dhe të gjdo sent në atë dënjo dhe të në ditën e gjykimit dhe të logarit me holësi. Nuk e di. Umeti i parë që do të hinë i parin në gjenet është umeti për nga meri sa sëllën. Por nuk e di se do të logaritemi në të parit apo ja. Nuk e di. Nëse din dikush, më ta përmendë. Jeta në borëzër, jeta në berëzari të jetë. Pa. Shka më një rapja, pa të një atë të nga mirë zosëra, më shka e cekë. Nësë shka më i kemë në jeta në borë. Në shkër gjenë vitë, në shkër gjenë vitë. Pa. Ato fira. Përmendët me një hadith dhe tëtë, jeta e vorit, kryesisht do më thonën, është jetë e gajbet. Të cilën do thotë njerëzit nuk ban të flasin për atjet përpose me argumente fetare.
Për kështë shak i vetëmi cilë në ka lajmru, do të thotë për jetën e Berzait apo Vorit, është Kur'ani dhe Sunneti. Sepse Allah o Zotë e din atjetë dhe pejgamberi sa ka ditë me përshkrujt atjetë. Dhe çdo shpikje për atë do të thotë është rënë. Sepse s'ka qenë dikush të ta përjetojë dalë dhe ta përshkruaj. Për kësaj kur kemi të bëjmë me jetën e Berzait apo me jetën e ditës së gjykimit, kufizohemi në atë të cilën e ka përmendur Allahu Azza wa Jalla apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse është jetë abstrakte e panjohur, e padijshme për ne. Për ajo që dihet për jetën e Vorit, ose pejgamberi sa më thot ai se do të përgjigjet pyetjeve që t'ia parashtrojnë Munkerit dhe Nekirit tre pyetjet. Thot ai se do të përgjigjet pyetjeve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se atyve do t'ju çelët Vori. Do t'ju çelët Vori. Do të fillojnë që ti ndinë do thot mirësitë dhe begatitë e xhenetit. Do t'i ndinë dhe do t'i shijojnë mirësitë dhe begatitë e xhenetit. Dhe kanë me thonë, o Zot, o Zot, o Zot, më shpejt bani kiamet. Që shkojnë dhe të vendosën në gjennet dhe të fillojnë, do me thonë, që të jenë gjennet li. Për dalim prej gjennem live, që do të thotë atimve do t'ju ngushtohet Vori, dhe do t'ju qelit do në thotë në drejtim të gjehenemit, dhe do të fillojnë që të shijojnë, të shijojnë azabin e gjehenemit, dhe kur ta shohin se çka i pret në xhenem, kanë me thonë, o Zot, mos e ban kiamet. Sepse azabi që e kanë në varr, azabi që e kanë në varr, është asgjë me azabin që i pret në xhenem. Dhe për kësha kanë me bëu dua dhe kanë me thonë, o Zot, mos e ban kiamet. O Zot, kanë me thonë, mos e ban kiamet. Më thonë, se dhe ku do pak për dika personi, fjallë natën e vore, dhe më Po, ajo e ka përmend pejgamberi sa selam që më na orientu dhe më na tregu se ajo jetë është reale, dhimbja e shijohet me trup e me shpirt. Dhimbja shijohet me trup e me shpirt. Dhe është jetë reale të cilës jetë do thotë të gjithë kena me unë nështru me lejnë Allahun të azze vajal. Dhe ka përmend pejgamberi sa selam do thotë ngushtimin e vorit që do të ndodhë për çdo kant të se brinë kanë mi u bo kështo me gishtë e ka të regu ketë të se ka me ngushtimin e vorit që çdo kanë ka me ngushtu kur të him në varë Allahu në rujtë nga kja dhe lojmet e munkerit dhe nekirit pyte që kanë me aparashtru me laqe e cida të cidat nuk ka mi përgjith pyte që do t'im shën me një mjetë të rand i cida do më thonën ka me shti, me pisku atë shumë të cilën piskam dhe të kanë me ndëgju gjitha kriesa përvec se e gjinët edhe njerëzit. Përvec se e gjinët edhe njerëzit. Këto janë dhe të disa nga përshkrimet që kanë të bëjnë me jetën e varit. Allah në e baft vorin në baft që prej baft që e gjenetit. Në të duar, në të gjimit, kush në dhe, kush të ne, të të petë, edhe njërë nëse kam mundësi. Gjurkuar. Pa. Kush për nxenet? Do t'i presin atë për cilët presin rëndë, apo të vazhdojnë? Si pas ajeteve kuranore, këtu përmendet se i bojen kalibu ila ehrihi me srura, se përmendem, se gjenet lija dhe tëtë, të i cilë do të përgëzot me gjenet, duke i zbrit libri në krahun e djathë, do shkon të familje vetë, më njerë të vendive, të banor të gjenetit, i gëzun. Që do më dhënë do t'i pashkan gjitët gjenet live më njëherë. Që do më dhënë nuk do të rinë në vend neutral, por se do të gjikohet për në gjenet, edhe më njerë do të shkon t'i përjetoj të mirat të gjenetit. Nuk do të prolongohet, do të thotë, nuk ka status quo. Sikur se për gjehen e mlin. Sikur se për gjehen e mlin, kur gjikohet për në gjenet, nuk ka e me pushu edhe pak. Jo, më njerë do të shkon. Më njerë do të shkon gjenet për ta meritu do të thotë dënimin e vetes do të thotë për ta shiu dënimin e vetes se ai e ka meritu. A ku kemë mund të shkuam? A ka më tonë atë të më ngjitë të bota mos të kur kemë mund xhiku do të thotë gjithë njerëzimi kanë me pa njëri tjetrin. Për këtë shkak do të thonë toka ka mund bëhe drejt. Wa idha al-ardhu muddat
dhe kur toka ka më bëhe drejtë e barabartë. Dhe gjithë njerëzimi, do më thonë, kanë me pa njëri tjetëri. Kanë me pa njëri tjetëri. Dhe për kështë shak dhe tëtë, është qëllimi i asaj se Allah o zëzëllë tokën dhe të abëj dhe tëtë të drejtë, si kurse dhe tëtë likura, kur shtavitet dhe thahat dhe bëhat e drejtë. Në kërën në gjithë në gjithë shkronje, cilë gjithë fjarë i gati fillon me ato gjithë shkronje. E lipi në vatë në si i dini shabat që kështë të zëmë kërë. Ka du një rëtësi në ta pa? Nuk e di. Nuk e di. Dhe më thonë një nga një, gjithë një nga një. Një nga një, pa. Për kështë shakë, dhukur shka me thonë nefsi, nefsi. Njën nga njën. Isi ka me marë në punë. Këtë, këse lau e drejtë, po jetë e berzohët, qëka në kuptonë? Edhe ku u shemë, a o shë ajo në dvorë, dvorë. A kemi shpyrtin me veqenë? A vjen shpyrtin në dvorë? A vjen qëka? Shpyrtin. Po. Kërë në drejtë njëtë njëri, po, shpyrtin dohët. Dohët. Gritet në qelë, po. E një shpyrë, apo? Jeta e berzohet, kur është e? A është e në varë, apo? Ja, jeta e berzohet është në varë. A në varë është jeta e berzohet? Në varë, me shpirt e me trup. Se shpirt i kthehet në trup. Jeta e berzohet është në varë, është? Po, në varë është. Dallimi ku është? Se shpirt i besimtarit të mirë, dhe të kalon shumë shtresat qelit. Shpirt i besimtarit të keqë. Apo njerit të kesh, qafirit, qka të dush të mi? Zëtë nuk, me lashët nuk lehen që të kaloje dhe zëtë në qelë. Pse? Sepse ndi njerën e keqët ti dhe miret dhe përplasat në tokë. Kurse shpirë ti mirë, kur të kaloje qedin e parë, normal me izën, me leje, me lashët kanë me ndëgjua erë të mirë, të këndshme dhe kanë me pitë kush është ke. Do më thonë për të mirin, kanë mu interesu edhe me lashët. Dhe kanë mu përgjith se kjo është filoni i biri i filonit dhe i pët lejnë në qelin e ditë, tretë dhe kështu me rathë. Kurse për shpirtin e keqë, kur në dëgjën erën e keqë, nuk i pët lejnë që a i të kalon dhe për plasët dhe huzët në tokë. Për kjo shak jetë e bërzohit është në varë. Në varë. Dhe zotë është jetë e gajbit, nuk do me thonë se na kur ta qelim një varë dhe të me pa atë dhe të gaca dhe zarmë, apo du të me pa, dhe më thonë ati palatet mdoja, a është jetë, dhe më thonë, gajbë, e pa njohër për neve, është, për këtë shak, dhe thotë, jetë e berzohit është pjesë e besimit e akides, dhe thotë, me besu në diçka që ti nuk e she. Dhe na, këti, dhe thotë, këtimve haditheve dhe ajeteve që flasin për jetën e berzohit, vetëm ju nënshtrohemi, vetëm i besojmë. Edhe pse realisht nuk i shohim, se nëse qelim një varë, edhe nësaj jo besimtar, nuk do me thonë se na atje kina me gjetë, do me thonë gjehnem, kina me gjetë dhe tëtë, apo kina mi pa me lachet, apo kina mi pa si e ngushton vorjat, ajo është këtë gajbë për neve, e pa njohur, dhe këto do me thonë model në shesh besimi i pasër një besimtarit, i cilë dhe tëtë i nënshtrohet, dhe tëtë i nënshtrohet lajmeve të sëtë vinë prej Kuranit dhe sunetit të pejgamberit, edhe pësa i ato nuk kishe. Edhe pse ato nuk isha. Po. Të vorët fëmijë tani. Po. Të vorët kush këna kërë vorët, dhe këna që këna në së në shkeqin, ku ka ditë në së në shkeqin, ku e vorët, dhe ku nëra kumja i dëgjën, problemë, ka vesmë, ka vesmë. Po. Më nëse i dëgjën, edhe që e moshë, i vorët shumë marë, ka ndales që me ullë të këvarezat, me pushu, që të më dhonë nëse paracitet nevoje me kalu, kalon. Kalon, dhe më thonë. Po, shkelja dhe më thonë bot kur kalon, nuk ka pengesë, kur kalon. Prej këtu i të këto. Së një thu se banë haram apo gjina kur kalon prej me një varë me një varë. Sëpse ashtë janë vorët të bome. Problema është kur ti nëhen në biju sasa anil gjulusi alel me kabir. Kandalu për nga mesin, sasë sabiju, kandalu për nga mesin që të ulemi mbi vareza. Të ulemi. Ullja është diçka, kalimi është diçka.
kur të kalojsh edhe shkel, a më ulja vetëm se më ti kalon se i të bo se fati. Kalimi është se ti e kalon, dhe më thonë, atë vetëm kalon, atë i rrugë. Ka ndodhën, dhe më thonë, që ki nevoj, dush me gropu këtë vërë, dush me bo hazër, dush me, du të më ulja ti afer dhe tëtë, që me shtin vërë, shtu me rrath. Normal, si kurse, nevoje që i ka vërimi në vareza. Ajo që ndalot është ulja në mbivare. Ulja mbivare kur është? Ulja mbivare bëhët kur të na për shembull i she, shkojmë me vëroz dikan, edhe i she njerëzit ulën, do thotë të vorë mbivore të njerëzve. Ai ka mundësi shemë mu ul, mu ndal mes këtij vorit edhe këtij vorit. Çka bën? Rënitën të nasë zakonisht që janë me gurzi, me sen, me mermer, rënitën pi të kiveni dhe të kiveni, këtë mbivar. Kjo është problem. Ullën, rinë, e presin që të kryjë, do më thonën, procedure e vërosjes njerit se e kam përru. Nga kjo do të me pasë kujdes, sepse nga kjo ka ndalu për nga meri sa sërëm. Dhe sa kalimi si kalim, nuk është problem. Insha Allah të ala. Wallahu ala. Po. Çfarë do më vati? Sepse kem një ndërgjegje të krye, edhe shkojmë në shëmbë të ditës ose të ditës. Ta ja fletë. Kur vetë apo shkel trafton, si më jam shumë për gjallë. Ashtu është, domethënë si më jam shumë për gjallë, sepse shenjtëria e trupit të besimtarit është e njëjtë sikur i gjallë, sikur i vdekur. Sikur i gjallë, sikur i vdekur. Do më thonë, ashtu Allah Azhajal, si ta ka mbrojt ti dhe të trupin tënt, dhe ka bo haram të tjerve që mos me ta sulmu këtë trup, në të njëjtën formë e kanë haram edhe pas vdekjes. Nuk kanë drejt që askush s'ka drejt që me marrë dhe në përkamp gjenazën e të vdekmit, apo kocit e tia. Edhe nëse ndodhë që me gropu dhe të një grop, edhe me dalë ati dhe të dvareza, me dalë ati koci, atër do më dhënë këtë rast, ato koci miren, lihen do të me një skaj, dhe vëros të njëri tjetër, jo mi marë mi gjujtë katë mërim na. Do më dhënë, sepse ajo është do të e ka atë respektin e vetë, e ka atë nderin e vetë, edhe pësë është i vdekon. Sikur se me qeni gjallë. Sikur se me qeni gjallë. Sikur se ti me qeni me një vend, edhe me ardhë dikush që im teka, të ej, ajë ti hupi këto, se une më pisot, ti gjumë që gjë dikon. Ska drejtë. Dhe thot, për këtë shak, dhe thot, nëse hasim në koci, dhe thot, sidomos në lagjet ku jetojnë, dhe thot, musliman, dhe ka varezat muslimanve, nëse na ndodhë që të hasim në koci të muslimanve, që të koci, nëse paraqesim pengesë, si kurse i të gropu po drum, dhe të ka ndalë ato, ka dalë vërë, e po drumin i të gropu për shumë me një vend, ku ditë historikisë ati ka njëtu musliman, i merë ato kocinë, nëse s'mundësh milion vend, atë i merë, i qënë të vendet ku ka vareza, qelë varë edhe i vendosë, do më thonë, atë për me tregu respektin dhe nderin, do të thotë ndaj këti njeri. Se ai, do më thonë, meriton respekt dhe nderime, si kurse me qeni gjallë, dhe pësa është i vdekun, dhe pësa e s'ka gojë me folë. Ama e shtetë e tia, do të thotë, janë shenjë dhe tëtë për me tregu se ti dush me respektu. E merat edhe qënë të gvarezat e qytetit, e mahalës, e katunit, kur do që është ajo, i shtin në tokë që të mos lujnë dhe talën me ta dhe tëtë kafshët e egra apo smit që nuk i kupten këto mesele, dhe do më thonë me kaqë më baran obligimi jatë ndaj ati personet. Përsosh me rëndësi që të mos i një përkambim ato koci, sepse kina me dhonë logari për atë, sikur se me qeni gjallë, sikur se me maltretu një gjallë është njëjtë me maltretu kocit e një muslimonit e vdekon, njëjtë e kje, kimo logarit për atë. Në këtë shak do më dhëmë me pas kujdes në këtë mesejnë. Sa shërëte që të parët ishë në mos shkëtë në një vërsa vendimente, në mitë njëzë, bon, deshje, në duzë me ndërë shkri, njeri dhe të thotë nuk ban me i në përkom varezat. A varezat nuk janë vendet nejmëra. Nuk janë vend nëmta të malkume. Rrasë pa kërësore të të nënë qërë qënë, përbërët
pas ka pas vore, qëta të përshetat nuk bashkë në vetëm deshjet në dojë, u mikë në njëzit, që ka në vendin një, ja, s'ka të boja jo me ketë. Nuk ka të boja. Dvdekmit nuk kanë fuqi që me bo mirë as dam. Me pas pas fuqi që ata me bo mirë, dikuj do të këshim bo vetë vetës. Së pari herë. Për këtë shak, do më thonë, këto besime janë të kota. Besime të kotat janë të pabaza. Dhe janë rrepsisht ndalume me fej që na me besu kështo. Apo mi promovu këto besime? Apo mi promovu këto besime? Për këtë shak, nëse ndë një vend ka pas dhe të vareza dhe për nevoje kolektiva, ato vareze janë disloku dhe ndë njëherë në ato rrugë ndodhë ndeshe, nuk do me thonë sot si pasoj e varezeve që kanë qenë ati. Ka mundësi me qenë, do me thonë, lëshim i inxhinierit që i ka bo dhe të të projektimin e asoj rruge. Ka mundësi me qenë dhe të të lëshim i prodhimit në asfalt që se ka bo ashtu si duhet, të ka bo që të rëshita apo kështu më radhë. Lloj-lloj arsye tjera ekzistojnë, që janë shkencore, që janë të kapshme. Sepse çato rrugë më marr mi xhanu pak më shumë, mi bo pak më të gata, më të xhona, më të drejta, ku diçka ona, nuk do të kishin ndodhur këto probleme. Për këtë shkak do të thotë as pak nuk është e vërtet se shkaku i asaj se më herët ka pas varrezat e shtash ndodhin këto e këto këto, këto besime janë të kota, që domethënë mundohen mi promovu njerëzit me akide të prisht, me akide domethënë e cila akide shpeshherë bazohet në kufriate dhe në shirkiate. Allah na ruajt nga këto besime. Në vendet ku ka vareza nuk lejohet ndërtimi. Në vendet ku ka vareza nuk lejohet ndërtimi. Edhe pse do të thotë fetarisht për nevoja, po thamë në për nevoja, po folë nevoja këto në aspekt general, për nevoja të arsyeshme dhe nevojat kolektive, këtë po du me përmend, për nevoja kolektive lejo dislokimi i varezeve, si kurse të mirën ato vare të varose në vende tjera. Që nuk kupton se nuk ban për nevoja private me shku vendin që është i posaçëm për vareza, do më thonë me uzurpu dhe me bo dhe tëtë vend banim. Edhe pse fatkesisht, do më thonën, kur të mash dhe të studiosh historikisht, ne do më thonë e kemi lagjën e Gazibabës, ku pjesa më e madhe e saj në tapijat e vetër osmanlite thirët dhe emërtohet me emrin Mezarhane. Dhe të vend i varezave, ku sot do më thonë njerëzit të cilët jetojnë një pjesë të madhe të Gazibabës që s'po du mi përmend, dhe të thotë mahalat, që i di shumë mirë, janë mahala dhe vende ku janë të ndërtume mbi vareza. Dhe të maherët, me vite ato vende dhe të kanë qenë vetëm për vareza. Gazibaba, për shemë, dhe një pjesë e madhe e saj, maherët ka qenë buteli i ati zamonë, si kurse të na buteli që është sot. Vendi posat qënë për vareza, buteli ati zamonit ka qenë Gazibaba. E sot e kimi lagjën A mundet me qenë do më thonë dënim për Allahu të zëvëgjën? Po, mundet me qenë dënim për Allahu të zëvëgjën, ama jo se dhe të shkaku i vdekmit, se vdekmit i hakmirën ati. Të nash pesher, do mundet me qenë shkaku i uzurpimit të vakëfit. Shkaku i uzurpimit të vakëfit. Jo se të vdekmit i hakmirën ati. Po, a shkaku i uzurpimit të tokës që është tokë vakëfit, Allah zhërë ka mundësi që ata mi dënu për këtë dunjo, po. Sa jo është vjedhje. Edhe shiqoni, uzurpimi i vakëfit, që du të me pasë parasysh gjdo kush, uzurpimi i vakëfit, dhe më thonë, nuk është,
Sikur se vjej dhe dikuj pin gjep me anzer ku lejta. Uzurpimi i vakëfit është vjedhje për cilën vjedhje dush me dhonë logari për gjithë njerëzit që ka njetu preja dit që është lomë vakëfi deri në ditën e gjykimit. Se kur ta nxjerrën e ti ku lejtën prej gjepit, unë e nejse mujë më artë të ti dhe me të kërku alalak. Apo? Dhe me të thonën u pendova. Që ka shpare ki pas po ti kthej. Ose nuk kam ma bën halal. Kurse te vakëfi dush me dhonë logari Peter Rahmetli Isa Begi, për përmendi Rahmetli vakëfgjin e këti e kësoj gjamije Peter Rahmetli Isa Begi a dit që e kalon do më thonën para 567 vjetve apo para 557 vjetve kur e kalon vakëf do të thotë vakëfin e Isa Begu që quhet prej ati për gjithë njerëzit që kanë jetu për atë zaman deri sot edhe për gjithë që kanë jetu deri në ditën e gjykimit ki me dhonë logari sepse ai e kalon këtë vakëf që ta shfrytëzojnë gjithë muslimant në kohën e ti, mas ti edhe deri sa të ekzistoj kjo dunjo edhe për këtë shak do tëtë shumica dërmuse djetarve thu se ka i gjma kanë thonë se nuk banë kanë thonë se nuk ban shqitja e vakëfit. Një pakice vogël, shumë e vogël, ka thonë lejohet ndrimi i vakëfit me vakëf tjetër. Kanë thonë për arsye li maslahatin rajiha, ka thonë për maslahat i cili është i sigurt pa hamendje. Si kanë thonë, kjo meselë është pak më bashkohore, ka thonë sikur se kur është nëmë vakëfi qendra e qytetit ka qenë në advent. E më vonë me zhvillimin e njerëzve, me ardhën e njerëzve në advent është zhëru qytetit dhe qendra është disloku. Dhe ka thonë lejohet me shit një vakëf që është këtu, për me bli një vakëf tjetër që është në qendra në atje, që të ketë dobi ma shumë vakëf gjia që e kalonën, që të ketë ma shumë sevapë, se këtu është pojenta. Se vakëf do me thonë dikush e kalon një send që nga e send të vinë se vapën varë derin ditën e gjykimit. E ti qka ban? Merë dhe atë e shetë dhe i thu bolle pata dhe rësatë. Para më do qëfar logarie ki me dhonën për këtë Allahu Azza wa Jall. Para më ndonë se qëfar haki ko me të lipa i vakëfgjia në ditën e gjykimit. Dhe ka me thonë me qëfar drejtë ti mu më ndërprejve hajratin që e lashë. Se vakëf do me thonë hajrat, dikush kalon diçka për hajrat. Vakëf më është edhe pronë në shqyërën dhe kërit njëtë? Vakëf do të thotë në shëriat është kur dikush e len një tokë për të miren e islamit dhe muslimanve. Që është e emja private, është e emja private, e kumbleme parët e mija, dhe thamë pisot e në tonë, kjo është për të miren kolektive të ketë muslimanve dhe islamit. Ta që shtepi islam, dhe të shtona e të shtetë islam, dhe të e merë pronën këtu fërdejtë, edhe e shtë pronën shëtërore, këtë, nuk është vakëf, nësë një thu vakëf asaj. Pronën shëtërore, është edhe toka e cilë është e pa përpunume, e cilë është e lantë, dhe ti e merë, dhe përpunojnë dhe në gjatë dhe bohët e jotë, haki jotë bohët. Për kësha ka thonë për nga me i sësërëm, se të kushe në gjatë një tokë, e cila nuk ka pronar, ajo tokë është e ti. Ajo tokë është e ti. Ajo bohët pronar i asaj toke. Se pse atë tokë prej të vdekt e ka bohët të gjatë. Mama s'ka pronar aja. Ajo nuk ka pronar. Për kësha në shtetet islame, me shku me zhvillu një vend e cilë është i landë mazdore me automatizëm bosh pronare ati vendit dhe shteti islam ta ama me qenë se është e prone dikujt me konë gure ti me bo bar sot së shtejo tja kjo kjo është e këti ajo është pronar kurse vakëfi është kur dikush një pronë të vetën private e lënë mirësi të kolektivit shoqërisë islame dhe muslimanve. Në shërbim. Po, në shërbim. Aspektin
qësor, bakot, shëndet kërë shërën skuf, stopi, nëse prej. Kif, po. Po. Po, do në djallë të paska, a e lëkë të se prej. Pa, do ato kështë? Ja, dhe të thotë, lënë se prek min malin hirës është nga pronë që është embrojtë. Nga pronë që është embrojtë. Për kështë shak, nuk konsiderot vjedhje nëse e gjon një kolet në gjatë edhe mere shtin në gjep. Në shiriat nuk ka vjedhje kja. Sepse nuk është embrojtë, në është e lanë, që ashto? Në është e lanë, që ashto? Vjedhja është qëtërsen pojnëta dalon se shta shkoletër njoftime kojtë diçka unë shte shta unë e përmenda koletën ki gjithë kojtë një gajbe me molla e përmenda unë koletën po muna me ndru po jo, iPhone-in e gjon pronarin se këm bojë dhe unë iPhone mësë ma marin po e kam përqedin Vjedhja është, apo vakëf është malën hirës, malë i mbrojton që ditë pronari i saj. Kurse toka që është e papërcaktume, që shteti nuk ka para pa, dobi për kolektivin, për në atë tokë, ajo tokë është e lirë, kush e merë, e zapton, e rethon, e punon, Pa nuk di detaje, ndoshta ka, jam i sigur se kam përmend ulemat diçka, por nuk kam lezu diçka ma shumë rrët kësaj. O që të vetë, për pitën e gjikimi që përmend, po dhe të balafashon nga Allah, ose që e dim se shumicës prej njerëzive që në djebë besimtare, dhe të mirët e drejta në po bukurin nga Allah, përdo. Ta shumë të tjetë ditë e gjikimi personel e gjithëm. A të shqipën nga Allah, apo të tjetë vetëm si za, apo që të tjetë? Nuk e di. Por vizet në gjikimi? Ko, njësa. Njësa, që më rabisht, ne qëva, një din, ne qëva, ne e kukra shumë. Kom në dzua për, që ta në shqipë një rrë nëma. Pa. Ne qëva, kom në dzua kështu ishte për të një rrës. Për makatoshën, ka unë një makat edhe zdojnë da vazhdojnë në makat, para qene, kështu ishte, e për një perde, edhe i tregonë, se në jam editor në kodit së me Ivo, po së këtë nga zbulu, po të me tregu se edit në pacientu, së më që se edit. Ja, tjetër ati, ja, ja. Jo muslimant. Jo muslimant, si kam i logaritë Allah, më zëgjën. Jo muslimant, si kam me... Do më thonën, nuk përmendet, nuk di dhe qëka. Po do të shihim. Po. Kanë me pa, thot pejgamberi, kanë me pa Allahun azhajan sikur se e shohin honën 15 çe. Ashtu është i qartë kanë me pa Allahun azhajan. Allahu ne mund saft çta shoh. Ku ke borxhet me xhel diçka? Shumë lidhen me këto shëmo disa që ne kërkojmë ori që kanë na përgjuar. Sa është kjo e ju, ose nëse din diçka, a ki drejtë me shumë dëgjim? Inshallah kam plan me Kitabur Rikjaz, kaptina e Rikjazit. Rikjaz është domethënë me gjithë pasurinë që është vorast në tokë. Mu vetë të më interesu si studim, po kam nevojë alo se kom përpunu si temë si duhet, për këtë çak nuk po du mu përgjigj se ka mundësi me dallashit. Më intereson edhe njerëzit të cilët lipin me tapia, ka të shkruar me pronar, asana, ka aty shumë mesela që ndërlidhen për me thonë po jo apo si manaton.
Njaše sigurën nuk që çelësh era një ballkandësh, shalo asnjë as nuk dam. Bën bajram ti se ka xhejt. Po, po, jo. Unë nuk e shoh atë ton, ja shoh ton. Jo çto ton. Çto ton ka zoti se ket ka xhejt. Ja tu ti ka xhejt ja kush. Kam xhejt, kam xhejt. Edhe shërbim të zonës. Po. Numër telefon, xhejt, kush ka zoti. Ne të dera xhejt. Shkoj në atë grup, po. Atë i kam qënë si për e gjithë shumë gjithë të një. Shkoj në po, dojnë të gjithë në tonë, në gjithë shkëndë dhe në pasë kamotikë, që ato është shkëndë që një. Në këtë e mundë shkëndë. A për të që e në ujnë në përdejnë, a jam në e konsiderohë që kurë, këtë i kërkojnë dhe batonë, shemë që shenë, si ku një rritë qenë i vogën, edhe shkojnë që shenë alë në nërëmi me lypin edhe gjenë i takon të një lypsin. Ajo, tjetër që e nxirin, që nxirin prej zalit, prej minjerave, është tjetër ma betë. Në po flasin pasunin e vërost në tokë, e fshetë, do më thonë, dhe pranori ka hikë. Ka shku e ka lonë, e ka haru e ka hupë. Lëjë dhe arsye ka. E kam shefë. Arsye të janë të nëllëshme. Hajda gjithë. Ajo është rikjaz, është ka meselë, do më thonë, pasashme të sëtë. Duhet ndoshta ndë një ligjerat mi përpunu pak më mirë. Disa këshin shku me lipë altan, ta me këshin qelë atë gropën, këshin njësë me kajtë një bejë vati këta. Këshin hik njerëzit, do më thonë, me keqë që këshin pas me veti, bajgi burat më dhej. Ishin mobilizu, ishin po hazë, e atë e kete me veti, qka mos, kërë ka një bejën të kajtë, hik një bura, përsa këshin do. Në profetë, do të zi lënë, për shumë për me e rujtë në natë, e pi, anë të gjendë. Një ratë më shumë, a mi nëse e ka gjithë mas një arë në detyru, pa ti të më shumë e fitarit, se ma vratë. Në a e ka vdo një jetë për me e rujtë, Allah halë, që farë më një dhe që shumë. Ka, ka, do të thotë, vende ku fshetë altone, që njerëzit kanë bo si hirë në atë vende, këto mesere sënë thu sa shtu kështu, veç ka që njerëzit kanë bo si hire në vendet ku i kanë shti altonin e vetë, që asin njerëzit lik. Ama qka që shtek, dhe të këto mesele janë gajb, janë dvjetrat, të cëtë nuk kemi informatat sakta që me ditë. Po edhe, edhe nëse kemi, ato se ilbas janë rejnëca, ku ju zinë bejsa atemi përta? Ku ju zihën të besë? Nuk ju besot atë. Për keqa këtu do më thonë është edhe, edhe një problem tjetër do më thonë që du të me pas kujdes komunikimi i bile bile dhe i rukjegjive me, me e gjinët. Folja me ta pytja e timve se ku është si iri e sena është pak problematike që du të me pas kujdes. Që du të me pas kujdes se e gjinët nuk janë të besushëm. Që maj ka marrë guximin që me hinë trupin e ndonjë njerit edhe mi bo zullum, a e zullum qarë. Dhe, dhe ati ka ardhen me, me urdhin e ndonjë sehirbazë, zakonisht. Apo për të hakmarë për diçka. E si ka mundësi që besimtari, dhe më thonën, mi besu dhe tëtë ati, ati, ati shejtoni, ati e gjinës, që është do më thonën rëndës, që është do më thonë dredan, që është trastari e manetit. Dhe për këtë shak, do më thonë, një pjesë e ulemave, kanë thonë komunikimi me e gjinë edhe, edhe me i besu në fjartë, është sikur se me i besu falxorit. Sikur se me i besu falxorit. Kush e din hadithin e falxorit? Kush shkon të falxorit dhe? Nuk i pranohet në mëzë 4 ditë. Po. Po. Është shumë interesuar, është vetëm pikë. Disa ulema kanë thonë, kur rukjegjia po folë, kur rukjegjia komunikon me e xhinën dhe i beson, kanë thonë pjesërisht në këtë hadith. Duhet me pas kujdes. Duhet me pas kujdes. Për këtë shkak duhet mbrojë domethënë prej prej kësaj, sepse është punë e ndihshme, sepse ki të bësh me me e xhinën, me rrenca. Edhe nuk du të mi dhonë liri vetë vetës që mund komuniku me e gjinët.
spune rukëgji, spune musliman, ta shime lexu Kur'an. Edhe me anë të atij Kur'anit këtë bindje se ka me dalë xhini prej atij. Prej kahit, më e fuqishme komunikimi me xhin sa leximi i Kur'anit. Nuk ka mundësi fjala ime, e cila është muhabet me xhin, me qenë domethënë më efikase se fjala e Allahut, e cila është djegëse për xhinin. Kjo është domethënë kjo është një mashtrim i shejtanit që mundohet domethënë me mlu vetë vetën nga ana tjetër me vaprish rukjen e mirë rukjegjive ton. Allahu i rujt ato rukjegji, domethënë Allahu mos na lash pa ta, sepse janë njerëz të cilët rinë terren dhe luftojnë sihirin domethënë në mënyrë praktike dhe prej safërmi, por megjithatë do thotë na si vëllezër dhe si musliman vazhdimisht duhet të këshillojmë mes vetë dhe rukjen ta bëjmë bazë të rregullave dhe parimeve fetare. Duke mos i shkela të rregullat dhe parime për hatër të ndonjë çmuntit apo për me pretekst se na jemi të i bëu mirë në një çmuntit që ka sihir. Allahu shpëlef për durimin.